Nalazimo se u rehabilitacionom centru Pećka Banja. Okruženi smo planinama i rijekama Bijele Dri. Banja nudi i korišćenja izvorske vode koja posjeduje dejstvo za liječenje raznih bolesti kao što su reumatizam, srčane bolesti, rak i tako dalje. A tu su i fizioterapije, hidroterapije i korišćenje spa centra. Znamo da veliki broj građana iz Crne Gore, prvenstveno iz Ulcinja, posjećuje ovu banju, pa smo odlučili i mi da je obiđemo. Odakle ste i koliko dugo ostajete ovdje? Mi smo blizu Ulcinja, ostajemo 10 dana ovdje. Kako vam se sviđa Ulcinj? Ulcinj, super. Da li ste sreli ovdje neke Ulcinjene? Pa ima ih dosta. Kako vam se sviđa ovdje? Super, super. I doček i sve je naj. Prije koliko ste došli? Sinoć smo došli, a ovo nam je četvrti put što dolazimo. I kako vam teče liječenje? Super i to. Super i prijatni su. Čisti. Čisti, uredni. Ste koliko dugo ste ovdje? Ja sam iz Ulcina. Evo 10 dana. Ostajem ovdje. Jučer smo došli. Koliko vam se sviđa Ulcin? Super. Da li ste sreli neke Ulcinjane? Da, puno. Puno smo sreli. Koliko dugo ostajete? Kako? Koliko dugo ostajete? 10 dana. Dobro. Kako vam se sviđa ovdje i kako teče liječenje? Fino je, super je fino. Svega ima, svega. Kakav je bio doček? Super. Odakle ste i koliko dugo ste ovdje? Ja sam iz Gusinja, a ovdje sam evo nedelju dana. Jeste li sreli nekog iz Ulcinja? Srela sam ovdje dosta Ulcinja, ovdje ku peć, ku banju. Ovdje, a imam evo mi ovo ovdje moja što sa mnom iz Ulcinja. Kako vam se sviđa Ulcin? Mir, šumir. Koliko dugo ste u Ulcin? 4 vjeta. Koliko dugo ste ovdje? Nedelju dana. Kako ide liječenje? Šumir. Da li ste prvi put ovdje? Prvi put. A vi jeste li prvi put ovdje? Ja sam ovdje drugi put. I kako ide, da li su vas lijepo dočekali? Jeste. Jeste, mnogo fino je ovdje, usluga dobra, sve je ovdje fino, stvarno je fino. Po patyshem kemi shumë pacienta prej Ulqinit, Tuzit e gjithë Malcisë. Janë shumë të sjellshëm, janë shumë të mirë, janë shumë të respektueshëm, po ashtu edhe gjithmonë i mirësjellin me dashuri dhe me gjitha të mirat. Pa dyshim që mendoj që po, se gjithmonë është hasja ajo se mirësjellja është trend i parë, që e presin edhe që kanë dëshirë më orë prapë. Kjo neve na bën përshtypje dhe na lën përshtypje të mirë që e dim që ata janë të kënaqur me shërbimet tona dhe me respektin dhe mirësjelljen tonë. Ma merr mendja që mirësjellja e direkt, e cila e kemi pritja parë, përshtypja parë, domethënë gjithmonë ekziston se një person që vjen tek na është përshtypja parë, buzëqeshja, afirmiteti dhe shpjegimi i qartë në rregullat dhe shërbimet që i kemi. Po, gjithmonë kemi në hasje me spjegimin dhe shërbimin që i bëjnë Ulqinit dhe mirësjellja gjithmonë që ekziston dhe që të bën përshtypje që me shku gjithmonë që me vizitu Ulqinit. Jo, në Ulqin nuk kam qenë asnjëherë, por dëshira jeme është shumë e madhe me vizitu sepse është shumë vend i bukur.